paguajnë me lek të xhepit. Sepse as qeveria, as bashkia nuk ka garantuar kushtet e nevojshme në shkolla. Është gjithashtu kriminale që Kamza është lënë sot pa një spital. Që edhe për të bërë një serum, juve ju duhet të shkoni deri në Tiranë për të marrë shërbimin e nevojshëm mjekësor. E theksoj me të drejtë doktor Besniku dhe ne angazhohemi që në mandatin e parë Besnik do të ndërtojmë spitalin në Kamës, sepse Kamza meriton më shumë se kaq. Por më vjen mirë që këtu mes nesh ka dhe shumë pensionistë që janë përfaqësuesit e kategorisë më të përbuzur, më të tradhtuar, më të nëpërkëmbur dhe më të braktisur nga kjo qeveri. Sepse janë pensionistët, ata që vuajnë më shumë se kushdo tjetër sot, koston e rënd të keqeverisjes. 170 lek në muaj parashikon Edi Rama vitin e ardhshëm, me buxhetin më të madh në historinë e vendit, prej 8.2 miliard euro, por që nuk ka gjetur fonde për pensionistët. Nga 8.2 miliard euro, vetëm 170 lek do shkojnë për pensionistët. Dhe jo vetëm kaq, por edhe me përbuzjen dhe me talen kriminale, që a i bëri me indeksimin 4.1% të pensioneve, dhe me premtimin e bonusin të fund vitit, unë jam i bindur se pensionistët e Kamzës as nuk do mashtrojnë dhe as nuk kam për t'i dhënë votën Edi Ramës në zgjedhjet e afërta. Është kriminale që në buxhetin e vitit ardhshëm parashikohet pothuajse as 1% fonde për pensionistët, kur Kosova me buxhet 2.3 herë më të vogël se Shqipëria do të rrisë pensionet në masën 20%. Është kriminale që në buxhetin e vitit të ardhshëm parashikohet 0% fonde shtesë për rritje pagash, kur Kosova me buxhet 2.3 herë më të vogël se sa ne do të bëjë një rritje prej 110 euro për çdo punonjës të administratës publike. Është kriminale që në buxhetin e vitit të ardhshëm fondi i ndihmës ekonomike jo zero, po është në ulje. Është kriminale që ky buxhet i ndërtuar nga gjaku, nga mundi, nga djersa juaj, sepse janë taksat tuaja ato që e bëjnë të mundur këtë buxhet, parashikon për fat të keq zero rritje për pagesat e papunësisë, ku ndërkohë numri i të papunëve do të rritet edhe vitin e ardhshëm. Dhe në veçanti kur Kamza e vuan më shumë se kushdo bashki tjetër problemin e madh të papunësisë. Zero fonde parashikon Edi Rama për ju vitin e ardhshëm. Zero fonde ai parashikon edhe për familjet më të varfra të Kamzës dhe të gjithë Shqipërisë. Sepse pjesën e luanit të këtij buxheti ai nuk e ka për ju. Nuk e ka as për pensionistin, as për të papunin, as për më të varfrin, por e ka për oligarkët, për klientët e tij. E ka për inceratorin e Tiranës që nuk ekziston. Që vetëm për vitin e ardhshëm qeveria parashikon një mbështetje buxhetore prej 1.3 miliard lekësh. 1.3 miliard për një shërbim që nuk kryhet dhe 170 lekë të vjetra për pensionistin. Sepse vitin e ardhshëm vetëm për shpenzimet operative, pra që Edi Rama të udhëtoj me çartë personal në përbot